Dhe korupcioni në anëzori ke një çështje që është pastrimi parave. Bankat, autoriteti shtetëror, shteti ka të drejtë të kontrollojë transaksionet. Për arsyeën që duhet të shmang ato që quhet lëvizja e paras kriminale apo lëvizja e paras në mënyrë informale. Patjetër. Atëherë kush është mënyra për të pasur indicie? Un kam këtu vetëm të dhënat e vitit 2013, të cilat mund të jenë të dhëna ndoshta që përkojnë dhe me rastin nëse bëhet fjalë për një rast që ka 2 ose më shumë vite që procedohet. Në vitin 2013 kemi 558 raste të referuara si transakcione të dyshuara për pastrim parash dhe të raportuara nga subjekte të ndryshme. Bankat zënë vendin kryesor me 420, drejtoria e përgjithshme e doganave me 36, me radh janë tatimet, noterët, janë shoqëritë e të tjerë. Çfarë është bërë me këto 520? Atëherë, po vazhdo me kronologji të shpjegoj. Pasi, këto raste 558... Janë 500 raste korupcioni potenciale. Jo, janë raste të referuara për hetim. Nga këto raste kanë përfunduar për hetim në drejtorin për kalce pranë policisë shtetit, ose policisë refit, 228, flasë për vitin 2013, po për të marë analizë... Gjysma. Dhe kanë përfunduar në prokurori 35. Për kalzime të mirëfillta. Kërkoj ndjes, nuk e kam informacioni, pra nuk e kam... Gjysma ka shkuar në prokurori dhe një... Jo, në polici, në polici të lutem. 10% ka shkuar në prokurori. Pra, në filtri investigimit, filtri investigimit... Afro 6% e fillestares. U po marrë vetëm një fakt. Gjysma, pra, thamë, marrim atë gjysmën tjetër. Sa ka zgjatur ky hetim që nuk ka shkuar asë në polici, asë në prokurori? Tani, afatet këtu janë njësoj si për çdo hetim tjetër penal. Për fat keq, jo, shkon deri në 3 vjet në rast veçantë. Hetimet penale kanë pasur një çështje. Do të çojmë pak sistemin sepse sistemi deri në 3 vjet. Po, atëherë vetëm dy fjalë për sistemin. Po, sistemi mbas ligjit për parandalimin e pastrimit të parave dhe të financimit të raste potenciale për korrupsion. Mjafton që transaksionet kalojnë mbi 5000 euro. Automatikisht raportohen. Verifikohen dhe raportohen. Pra, mbi 5000 euro, mjafton që të jetë mbi 5000 euro, do të raportohet. Fillimisht verifikohet nëse duket hapta azi që s'ka bazë, nuk vazhdohet më tej dhe kjo shpjegon uljen e numrit në vijim, sigurisht nuk marr për sipër të them saktësinë. Çdo transfer mbi 5000 euro, kush e di sa transfer mbi 5000 euro ka. Në Shqipëri do të korrupsion morfezike. Ore, a kuptoni se për çfarë bëhet e gjithë kjo? Për sa i përket asaj që tha për çdo gjë mbi 5000 euro, më fal. Po, për barrën e provës, kjo gjë është përmbysur që kur miratu ligjin 2004 për sa i përket ligjit për goditjen e parandalimit të krimit të organizuar ose antimafia e famshme. Po sa zgjat procedura dhe u dërgua edhe në gjykatë kushtetuese dhe gjykata kushtetuese e quajti kushtetues, ndon se kërkon që po të bëjë 3 vjet për efekt të shtetit tek personi. Pse kërkon 3 vjet hetimi? Interesi i hetimit munguar. Hetimi maksimal që shkon në Republikën e Shqipërisë për një çështje të grupit kriminal etj etj të rënd është nga 3 vjet, i cili mund zgjatet edhe 3 muaj tjera. Pra maksimala e periudhës, Shqipëria renditet në vendet me periudha më të gjata të hetimit në rajon. Gjithë ato nuk janë gjëra të rënda penale. Pjesa tjetër, për këto lloj veprash pastaj në varësi të dinamikës së hetimit mund të shkojë një vit, mund të shkojë nëse këto lek pas 3 vjetësh dalin që Gentian Zenela është i pafajshëm. Ma jep mu njëri fitimin e munguar. Problemi... Sepse tim ke penduar që ti investoj. Në doktrinën juridike, mbarë botërore, fillimi i kandidimit penal, përves rasteve, pra një procedimi, përves rasteve kur fillon haptazi në kuadrë të abuzimit detyrës, nuk lë vend për përgjësi kontraktore civile. Pra nuk jo, nuk lë vend për kontraktorin, lë vend për këto gjona tash, që nuk tani në fakt është spektakolare. Çfarë ka ndodhur? Ja vetëm të mbarojmë rastin që pastaj të flasim përgjithësi. Duhet të jetë pak. Çfarë ka ndodhur? Mbasi oficeri policisë gjyqësore i thotë qytetarit që